Eksodi kapitulli 3, duke lexuar nga largu i parë. Dërkaq Moisiu pokuloste kopen jethros hiri të ti dhe prifti Madianit. A e qoj kopen matan shkretë tirës dhe arriti në malin e Perëndis në Horeb. Dhe angjëlli i Zotit ju u shfaq në një flak zjari në mes të një ferishtje. Moisiu vështroj dhe ja, ferishtja po digje nga zjari, po nuk po konsumohaj. Atërë Moisiu tha, tani do të zhvendosëm për të park të shfaqje madhështore. Pse ferishtja nuk po konsumohet? Zoti vurire që a ishte zhvendosur për të par. Dhe Perëndia i thiri nga mesi e ferishtës dhe tha, Moisi, Moisi, a ju përgjigjë, ja ku jam? Perëndia tha, Moisiu afro këtu, hiq sandalet nga këmbët, sepse vendin e të cilën ndodhesh është një vend i shenjtë. Pastaj tha edhe këto fjalë, unë jam Perëndia e atit tënd, Perëndia Abrahamit, Perëndia Isakut dhe Perëndia Jakobit. Dhe Moisiu shehu fytyrën e tij, sepse kishte frikë të shikonte Perëndin. Pastaj Zoti tha, sigurisht që e kam parë pikëllimin e popullit tim që ndodhet në Egjipt, dhe kam dëgjuar britmen e ti për shkak të shtypësve të ti, sepse i njoh vuajtjet e ti. Kështu zbrita për të çliruar nga dorë e Egjiptësve, dhe për të çuar nga ky vend në një vend të mirë dhe të hapur, në një vend ku rjedh qumshti dhe mjalti, në vendin ku ndodhen kananejt, hitejt, amorejt, perizejt, hivejt dhe jebusejt. Dhe tani ja, britma e bive të Izraelit ka rritur deri të kun. Dhe kam parë gjithashtu se si Egjiptësit i shtypin. Prandaj eja, dhe unë do të dërgoj të faraoni me qëllim që të nëzjerësh poplin tim, bite Izraelit nga Egjipti. Por Moisiu i tha Perëndis, kush jam unë që të shkoj të faraoni dhe të nëzjerë bite Perëndis nga Egjipti? Perëndia tha, unë do të jem me ty, dhe kjo do të jetë për ty shenje që kam dërguar unë. Kur të keshën zjerë poplin nga Egjipti, ju do t'i shërbeni Perëndis mbi këtë mal. Atërë Moisiu e tha Perëndis, ja kur të shkoj të bitë Izraelit dhe të them, Perëndia i etërve tuaj më ka dërguar të kjo. Po të jetë sa të më thonë, cili është emri i ti, është përgjigje duhet t'u japë. Perëndia tha Moisiut, unë jam ai që jam. Pastaj tha, do të thuash kështu bive të Izraelit, unë jam i më ka dërguar të kjo. Perëndia tha endë Moisiut, do të thuash kështu bive të Izraelit, Zoti Perëndia e tërve tuaj, Perëndia Abrahamit, Perëndia Isakut dhe Perëndia Jakobit, më ka dërguar të kjo. Ky është emri im për jetë. Ky ka për të qenë gjithnjë emri im me të cilin do të kujtohem nga të gjithë e breznit. Shko dhe mblidh pleqë të Izraelit dhe u thuaj atyre. Zoti Perëndia i etërve tuaj, Perëndia Jakob e Abrahamit, i Isakut dhe Jakobit më shfaqë, duke thënë, unë pa tjetër ju kam vizituar dhe kam para të që ju bëjnë në Egjipt. Dhe kam thënë, nga shtypi Egjiptit do t'ju qoj në vendin e kananejve, të hitejve, të amorejve, të perizejve, të hivejve dhe të jebusejve. Në një vend kur jetë qumësht dhe mjartë. Dhe ata do t'i binden zërit tëndë dhe ti dhe pleqë Izraelit do të shkoni të këmbreti Egjiptit dhe t'i thoni. Zoti Perëndia e Hebrejve na doli përpara, dhe tani na lërë të shkojmë dhe të bëjmë 3 ditë rrugë në shkëfëtirë, që t'i bëjmë fli Zotit Perëndis tanë. Por unë e di që mbreti Egjiptit nuk do t'ju lejoj të shkoni, veç po të jetë i shtrenguar nga një dorë e fuqishme. Atëherë unë do të shtri dorën time dhe do të godas Egjiptin,
me të gjitha mrekullit që unë do të bëjë në mes tyre. Pas kësaj ai do t'ju lërë të ikni. Do t'i jap këtij populli të mira parasysh të Egjiptësve, dhe do të ndodhë që kur të nisemi, nuk do të shkoni duar bosh, po çdo grua do t'i kërkoj fëqinjës e saj dhe gruas që banon në shtëpinë e saj senda argjendi, senda ari dhe rroba, dhe ju do t'u avini në shtat bive dhe bive tuaja. Kështu do t'i zhvishni Egjiptësit. Nuk ka gjë më të rëndësishme në jetë se sa të njohësh Perëndin. Njohja e Zotit është ndryshimi midis ferit dhe paraisës, jetës së përjetshme dhe dënim i përjetshëm. Jezusi tha, dhe kjo është jetë e përjetshme, të të njohin ty, të vetmin Perëndi të vërtet dhe Jezu Krishtin që ti ke dërguar. Ditën e gjyqit, kur Perëndia të dëboj, kur Krishti të dëboj njerëzve jo besimtar, ai do të thot, nuk ju kam njohur. Kur? Fati yt i përjetshëm varet nga kjo, a njeti Perëndin apo jo. Ti as nuk mund të njohësh vetën tënde nëse nuk e nje Perëndin. Bani men profeti Isaia, kur e pa Perëndia në front ngritur shumë lartë, dha i tha, i mjeri onë, unë jam i humbur, sepse jam një njëri me buzë të papastër dhe banoj në mes të një populli me buzë të papastër. Kur Isaia e pa Perëndin dhe njohi Perëndin, atëre njohi veten. Edhe që njeri ju të njohë dhe veten e ti, a i du të njohë Perëndin. Edhe njohje Perëndis është jetike, edhe për ne si besimtar, që ne të qëndrojmë të fort në besim. Ne nuk qëndrojmë nda joshjeve, të undimeve, sprovëve, pikëlimeve, fakeksive të kësa jetë, pa njohur Perëndi. Danieli thot në Danieli 19, populli e tyre që njohin Perëndin e tyre, do të tregojnë qëndres dhe do të veprojnë. Ashtë populli e tyre që njohin Perëndin e tyre, që do të jenë të fort, kundër çdo sprove, kundër çdo fakeksie dhe stres dhe barë në jetë. Pa njohur Zotin, mirë, asnjë prej nesh nuk do qëndrojnë. Madje do thoshja që zanafilja, fila, rënje e çdo problem frymëror, emocional, familjar, praktik, vjen nga kjo. Nuk e njohim si duhet Perëndin tonë. Fakti që shumica prej nesh kemi një njohuri të cekët të Perëndis është ajo që na bën për dit të qalojnë. Dhe prandaj duhet të njohim se kush është Perëndia në të vërtetë. Edhe prandaj kemi lexuar nga Eksodi kapitulli 3. Sepse Eksodi 3 mbi të gjitha gjërat është një zbulesë të Perëndis. Moisiu ka qenë 40 vjet çoban në shkretëtir. Ajo aratis nga faraoni, sepse kishte vrarë një Egjiptës i cili ishte duke abuzuar një njëri hebre. Në vend që të jetë prins në Egjipt, në majtë pushtetit, në mes të pasuris,
Moisiu gjendet në humbje të dynjas, në një shkretë tjerë, dhe as deni që ai po kujdeset, nuk janë të tjetë, janë të vjerit. Dhe Moisiu shikon një çudi. Nuk ishte çuditshme që një ferishte në mes të shkretëtirës të marri flak pa pritmas. Temperaturët ishin shumë të larta. Po e ajo që ishte çuditshme ishte që kjo ferishte digjej dhe digjej, po nuk konsumohej. Dhe Moisiu u afrua me zjarit me qëllim që të hullëmtoj këtë çudi kur zëri i Perëndis i thërret nga zjari. Po kush është ky Perëndi pra që zbulon veten e ti ndaj Moisiut? Së pari ai është Perëndia që kupton. Shumica e njerëzve, koncepti i tyre për Zotin është një forcë jopersonale. Po të flasësh me njerëzit do thonë, Zot ka një Zot, ose kush është, se si është, as kush nuk di. Ideja ose koncepti njerëzve për Perëndin, në përgjithësi është që Perëndia është aty e lartë, ai është indiferent ndaj nesh, është larg nesh, nuk ndërhyn, nuk është një Perëndi personal, që ti mund ta njohësh. Po cili është emri i Zotit? Unë jam. Perëndia është një qënje personale. Perëndia Biblës është, unë jam. Dhe ai na njeh personalisht. E njeh këtë bari në mes të shkretëtirës. E njeh atë me emre, së retë, Moisi. E di biografin, e di frikrat, e di nevojat, e di dobësit e Moisiut. Dhe aji thot në Isaia 20 dhe vargu 26, që Perëndia e di emrat e çdo yll në qell. Isaia thot që aji nxjerr ata një nga një dhe asnjë nuk humbet. Po nëse Perëndia e di emrat e yjeve të qellit, si mund të mos njohë ai ata që janë bërë si pas shëmbëllimet e ti? Ai të nje me emër. Ai e di sa fje floku ke në kokë. Shkrimi thot që i gjithë krimi është lakuriç për para Perëndis, edhe të fshehtë të tua, Perëndia e di. A i të nje, dhe a i e di halin tëtë. A i e di pikëlimin e popullit të ti në vargun 7. A i kishte dëgjuar britmen e tyre. A i kishte njohur vuajtjet e tyre. Vargun 16, a i kishte parë se si ishin keqtrajtuar nga anë e Egjiptësve. Në kapitulli 2, vargu 25, ai thot, dhe Perëndia shikoi bitë e Izraelit, dhe Perëndia u kujdes për ta. Ai e di edhe halin tëtë. Ai e di çdo breng, çdo pikëlim, çdo nevoj, çdo tundim, çdo rënkim të zemrës sate. Dhe aje di të ardhme. E di se Moisiu do të udhëheq Izraelin nga Egjipti. E di që faraoni nuk do të çliroj ata pa bërë mrekullira të fuqishme. Aje di që këta do të ngarkohen me pasurit e Egjiptit kur të largohen. Aji të nje. Aji e di halin tëndë. Dhe aji e ka të ardhmen tënde në dorë. Atëherë,
pse shqetësohesh ti? Pse shqetësohesh për të nesërmen, kur ke një Perëndi i tillë? Pse ndon barët kot, kur ke një Perëndi i tillë? Ne mundohemi dhe mundohemi të mbajnë të gjithë gjërat mbi supat tona, për shtëpinë, për veten, për lagjen, për fisin, për botën, ose gjërat të mbajnë në supë. Edhe për 5 minuta bien poshtë. Se su bën për këtë punë. Hithni barët tuaje mbi te, thot Pietri, sepse ai kujdeset për ju. Perëndia kupton. Së dyti, Perëndia është i shenjtë. Që do të thot, një njëra anë që ai është i pastër, që ai është i veçuar nga çdo padrejtësi dhe paudhësi, që në te nuk ekziston as edhe një gjë të keqe. Po bashkë me pastërtin e ti, është një zemërim ndaj mëkatit. Si shfaqet Perëndia këtu? Si një ferishte që digjet, po nuk konsumohet. Çfarë simbolizon zjarri? Indignatën e Perëndis ndaj padrejtësisë, ndaj paudhësisë. Fjala thot, Perëndia është një zjarr që konsumon. Po çfarë efekti kishte shenjtëria Perëndisë mbi Moisiun? Po nga njëra anë, e përullia të përtok. Vini re se si, kur Moisiu afrohet Perëndia sot, hiqe sandalet, sepse vendi ku qëndron është i shenjtë. Tani pse hoqi sandalet? A mbani një erë këmbët? Jo! Moisiu si bari njëherë, që merej me delet, që ishte edhe në mes të shkretëtires gjatë ditës, a ishte i pistë nga kokë deri të këmbët. Pse pra hoqi sandalet? Për një arsye të thjeshtë, për të treguar nderim, respekt, përulje, për para Perëndisë. Zakoni asaj kohe ishte, pronari vishej sandalet, sklavi ishte këmbëzbazur. Perëndia ishte duke thënë, ti nuk afrohesh dot me mua kaq kollaj. Distanca midis meje dhe teje nuk është e vogël siç mendon ti. Ti vjen tek unë si një kureshtje. Unë nuk jam për të parë si diçka që në gjallë kureshtje. Jam Perëndia shenjës. Dhe distanca midis meje dhe teje është aq e madhe sa hiqe sandalet ti. Kur Moisiu hoqi sandalet, ishte duke thënë, ti e pronari, unë jam shërbëtor i yt. Ti e i lartë, unë jam hiqas gjë. Sa herë që shërbëtorët e Perëndis e pan Perëndin, u përullën para ti. Mendoni për Zekielin, kur e pa shëmbulltyrën e lavdisë e Perëndis, tek lumi Kebar, e ra për tokë, në fëtyr. Mendoni për apostli John, kur e pa Jezusin të rinjallur dhe të përlëvduar, thua që e ra mbi fëtyrin e ti si vdekur. Nuk ka mjaft e të rënit poshtë midis nesh, jo fizikisht, shpirtërisht. A mund të thuash ti që ti ke qenë i përullur ndo një herë për para Zotit Universit? Po ishte një shenjë jo thjesht i përullësis,
Po shikojmë edhe një frikë që Moisiu kishte ndaj Perëndis. Thuhet në vargun 6 që e shehu fytyrën e tij sepse kishte frikë. Nuk ishte një frikë nga dënimi, apo ndëshkimi, nuk ishte një frikë që largovi Moisiu nga Perëndia, ishte një druajtje e thellë, një drizhje për para ti. Në malin Sinai, Perëndia u shfaq Izraelit, ishin bubullime dhe vetëtime. Mali u drodh si një tërmet nga pranie Perëndis. Perëndia zbriti mbi malin si një zjarë. Boria Perëndis binte gjithnjë më lartë. Dhe Izraelitët ishin të tmeruar dhe i thoshtin Moisiut, ik ti tek Perëndia. Ne nuk e durojmë dot as zërin e Zotit. Se po të të gjojmë Zotin do vdesim. Qëpar tha Moisiu? Mos u trembni, sepse Perëndi erdhi që ju provoj. Me qëllim që frika e ti të qëndroj të kju, gjithmonë. Dhe kështu mos të më këtonë. A ke një drojtje, një drizje, një derim i thell, po para Perëndis kështu. Një arsye pse kemi kaq, një ecje kaq, e keqe me Perëndin, sepse nuk përullëm i deri në tokë, dhe nuk kemi drojtje, ndaj ti. Aja është një Perëndi që kupton. Një Perëndi e shenjtë, po së treti është një Perëndi besnik. Në vargun 6 ai shpall emrin e tij, Perëndi Abrahamit, Jakobit dhe Isakut, e përsërit dy herë të tjerë në pasazh. Po pse tha pikërisht këtë emër? Sepse Zoti lidhi bes me këta të shenjtët. Sepse Zoti bëri beslidhjen e ti me Abrahamin, Isakun dhe Jakobin. Sepse, si pas kapitullit 2 dhe vargun 24, Perëndia dëgjoi rënkimin e tyre dhe Perëndis ju kujtua beslidhja që kishte përfunduar me Abrahamin, Isakun dhe Jakobin. Emri i Zotit do të thot, kush është Zoti? Emri i Zotit është pasqyre e karakterit të ti, është, emri i ti është barabart me qënjën e ti. Kur themi emri i Zotit është Perëndi Abrahamit, Isakut dhe Jakobit, jemi duke thënë, Perëndia është besnik ndaj premtimeve të ti, jo sepse është i mirë, po sepse është karakteri i ti, është pjesa e qënjës e ti. Nëse unë mbaj fjallën time me një njëri prej jush, zëri që them, i liri po më kërkonë ndim të lëviz sa plaçka, i them në orën 6 do të jem. Po e mbajta fjallën, po e bëra mirë. Po të thuash ti që unë jam besnik në karakter, në thellë, gjithmonë, është gjë krejtë ndryshe. Perëndia është besnik ndaj fjallës së ti. Dhe tregon këtë në mënyrë të mrekullueshme me Izraelin. Ai kishte premtuar Abrahamin, 430 vjet Izraelitët do jenë në sklavëri. 430 vite kishin kaluar dhe ja Zoti zbriti të çliroi ata. E sot, në vargun 19 Moisiu, po kush jam unë të shkoj tek faraoni?
Dhe Perëndia thot, unë do të jem me ju. Dhe kur të dilni, kur të keni nxjerr Izraelin nga Egjipti, do ma adhuroni në mbi këtë mal. Dhe çfarë bëri Perëndia? Perëndia ishte me Moisiun. Dhe kur nxori Izraelin, i adhuruan në majtë të malit, si pas fjalës që Perëndia u kishte dhënë. A nuk na dha Jezusi një amanet, shkoni dhe bëni të shepuit në të gjitha kombët? Dhe cili ishte premtimi i ti? Dhe ja, unë do të jenë me ju, deri në fund të kësa epoke. Dhe ne mund të shpalim Krishtin botërisht, sepse dim që Krishti mban fjallën. Dhe në fakt ne mund të jetojmë tër jetën, sepse dim që Zoti mban premtimet e ti. A nuk ka thënë Perëndia, që ai nuk do të na lërë, edhe nuk do të na braktisë? A nuk ka thënë Perëndia, që ai do të jetë me ne dhe do të siguroj për nevojat tona? A nuk ka thënë Perëndia, kaq shumë premtimet. Premtimet e ti janë si një spirans për shpirtin tëndë. Sepse kur ti beson të premtimet e Perëndis, atëherë shpirti jytë është në paqe. Je qetë. Sepse Zoti ka mbajtur, po mban, dhe do të mbaj gjithmonë fjallën e ti. Një njëri që nuk beson të premtimet e Perëndis, është thjesht si një anije në mes të stuhis, që s'ka spiraz, dhe s'ka port ku të shkoj. Perëndia është edhe i veçantë. Shumë njerëz kanë një koncept njerëzor të Perëndisë, sikur Zoti është si një superhero, një Superman, po kaq. Po Perëndia është krejt i veçantë, krejt ndryshe nga njeriu. Dhe kjo tregohet në dy mënyra këtu, në natyrën e Perëndisë. Zoti është një, po ka më shumë se një që është Zoti. Vargon 2, e shikojmë ëngjëllin e Perëndis që zbret në këtë ferishte, dhe në vargon 4, Zoti flet nga ferishtja. Ëngjëlli i Perëndis është Perëndim. Tani Bibla është e qartë që ka vetëm një Perëndi. Credo Izraelit nga ligji për të rirë, ishte dëgjoj Izrael, Zoti Perëndia ytë është një i vetëm. Po këtu ëngjëlli i Zotit identifikohet si Zot. Bibla në mëson që Perëndia është një dhe është tre në një, atë, birë dhe frymë të shenjtë. Si o kuptojnë këtë gjë, është e pakuptueshme. Nuk mund të krahasosh Zotin me asnjë. Perëndia nuk është si njëri, ai është frymë. Dhe Perëndia është krejtësisht i veçantë nga krijimi i ti. Njerëzit mundohen edhe thonë, po si të jetë Jezusi Zot, si të ketë Perëndia një, një Perëndi po të jenë tre në një. Nuk e kuptojnë dot, po është një mister, sëse Perëndia është për te të kuptuar i tëndë dhe të timin bashkë. Edhe mendja me ndritur në mbar njerëzimi nuk e kupton se si është Zoti. Natyre e ti na tregon qaj është krejtësisht unik, krejtësisht e veçantë nga ne, po edhe emri e ti na tregon këtë gjë. Unë jam aji që jam,
që të konë qëfarë, që Perëndia është i përjetëshëm. Ai ka qenë, është dhe do të jetë. Ai nuk ka fillim, as mbarim. As kush nuk e ka krijuar Perëndin, sepse Perëndia ka qenë gjithnjëherë. Tani unë, një gjë mbaj mend është ditëlindjen time. Unë mbaj mend shumë mirë ditëlindjen time. Tani atë të familjisë dhe të shtëpisë nga njëherë nuk kujtojmë neve, po. Ditëlindjen time e kujtoj unë, dhe di që do një ditë do kem një fund. Po Perëndia është pa fillim dhe pa fund. Dhe Perëndia është i pandryshueshëm. Është i njëjtë dje sot dhe për jetë. Ne, plakëmi, shtojmë kile, na bijen si qikë nga tavani flokët, ne na bijen fuqit, njëri u ndryshon, gjithë bota është një fluks të përhershëm, po Perëndia është i njëjtë dje sot dhe për jetë, dhe Perëndia është i pavarur. Ai nuk ka nevojë për ne. Ai nuk ka nevojë për asnjë, sepse është i përsosur në fuqi, në dashuri dhe në gjithçka. Perëndia nuk është që ai ka nevojë për ty apo për mua. Nuk ka nevojë për një angjëll apo një krijesë tjetër të plotësojë atë. Perëndia po të mos ekziston të gjithë tjetër, do ishte krejtësisht Perëndin. Është e ka mjaft në vetën e ti. A nuk të manit një Perëndi e tjil. A nuk të përull deri në gjunje një Perëndi ka që vëqat. Përse se në këte? Sepse në jetë, shumë gjerët shkëllqenë dhe na tërheqin vëmandjen. Lekonje, pasuria, luksi, qefi, janë shumë gjerët dhe shumë njerës që na tërheqin. Nëse dikush del me ato robët e fundit, me modjen e fua, po nuk tërhiqet vetëm syri, tërhiqet zemra. Kur shikojmë një njëri me vilë peskache, me jakte dhe me makin luksoze, po nuk vetëm syri. Shkon zemra bashkë me syri. Shikojmë një futbolist që firmos për një skuadër të madhe dhe shikojmë atë del përpara, po nuk vetëm syrin, vetë zemrën. Shumë gjerët na joshin dhe na peshkojnë zemrat. Pse na joshin kaq? Sepse nuk e njohim Perëndin mjaft. Se po të shikosh sa i veçantë është Perëndia yt, nuk ka gjë apo njëri në bot të të tërheq apo të josh ty. Do jesh krejtësisht i manitur, krejtësisht i befasuar me atë që Zoti është, dhe zemra jote do kërkoj vetëm atë. Kur ishim të vegjël, losnim futbol edhe, kur dikush blejo këpucët të reja, taka të reja ishte njarje madhe me ne qunat. Shkonim në stërvitje dhe filani kishte marrë këto taka të reja, edhe ne, sa të kushtovi, se cili duke menduar, si të bind mamin tani të më japë leket për këto takat. Si të bind babin që është një domosdoshmëri. Për dy javë, dikush tjetër blejon një model tjetër dhe filluam ne.
ne u tërhoqëm nga një pallë takash. Po ti a tërhiqesh nga Perëndia. Se syt zemër shkon pas syve. Dhe syt tërhiqen nga shumë gjeret në botë. Edhe zemër shkon nga pas. Në vend që ne të magjepsemi me Perëndin. Edhe të ndjekim atë, dhe të dëshirojmë atë, dhe të adhurojmë atë, dhe të duam atë, dhe të ndjekim atë. Dhe së fundmi, Perëndia është një Perëndi shpëtues. Në vargun 8 ai thot, kështu zbritë për ta çliruar nga dorë e Egjiptësve, dhe për ta çuar nga ky vend një vend më të mirë dhe të hapur. Perëndia dërgon shërbëtorin e ti që të çliroj popullin e ti dhe të nëzirë ata në tokën që ka premtuar ai. Dhe vini re se si Zoti i shpëton. Zoti merr iniciativën. Izraelitët po rënkojnë, po nuk thuhet dhe nuk ka asnjë lloj prove këtu që po drejtoheshin Zotit. Si është po rënkoheshin? Zoti e mori iniciativën, e dërgoj shpëtimtarin Moisiun për ta. Zoti bën gjithka. Nuk është Izraeli bën diçka, dhe Zoti plotson atë që Izraeli bën. Zoti thret Moisiun, Zoti dërgon mrekullit që të deturoj faraoni të çliroj ata, Zoti bën që gratë egjiptase të japin të gjithë bijuturitë edhe gjëra që kishin, Zoti është ai që bëri të gjitha. Dhe Perëndia tregon fuqinë e tij për të shpëtuar. Faraoni adhurohej si një Perëndi. Magji Egjiptësit e pan faraonin si Perëndia më i madh. Dhe Zoti e bëri hiq, një hiq faraoni. Të gjithë Perëndit e Egjiptit ai e shkatëroi. Po jo vetëm kaq. E hapi detin në kuq. Që Izraeli të kalonte dhe e shkatëroi ushtrit e faraonit, e vrau të paralindurit e Egjiptit. Perëndia tregoi që ai është i fuqishëm që të shpëtoj. A ke marrë ti shpëtimin që Zoti ofron? Se nuk jemi në sklavëri në Egjipt, jemi të sklavëruar ndaj mëkateve, ndaj dëshirëve tona të këqija. Jemi të sklavëruar ndaj të ligut prej natyre. Dhe Zoti ka marrë iniciativën, duke dërguar një shpëtimtar, Jezus Krishtin, të vdes në kryq për fajet tona. Dhe Zoti ka bërë gjithçka për të siguruar shpëtimin. Ne nuk mund të kontribojmë as edhe një gjë. Perëndia bën të gjitha për mes Krishtit. Dhe Zoti është i fuqishëm të shpëtoj mëkatarin më të madh dhe të bëj atë një fëmijë të tij. Zoti është i fuqishëm të falë mëkatet të tua, të pastroj gjithë qënjën tënde dhe të bëjë ty një bie Perëndis. Zoti ka pushtetin të shpëtoj ty sot. A ke vajtur të Krishti për shpëtim? Gjëja më e rëndësishme në jetë është që të njohësh Perëndin. A një atë? Jo, a di ti gjerët për te, po a nje ate. Dhe ti që nje ate, sa mire nje, sa e thell,
është njohja jote e Perëndis. Kjo do të përcaktoj gjithka në jetën tënë. Që do të thot, nëse njohja e Zotit është gjë më rëndësishme në jetë, a nuk duhet të kushtojmë kohë për të njohur këtë Perëndi. Në fjallën e ti, ku zbulon veten e ti, në lutje, në marrëdhënie të përditshme me Perëndin. Nëse Perëndia, njohja e tij është gjë më rëndësishme në jetë, a nuk duhet të jetë përparësi jete që ti të njohësh atë dhe të njohësh atë më shumë. Zoti na bekoftë.